Gjatë kësaj vere në bashkinë e Kolonjës ka pasur raste të shumta të rënjes së zjarreve, por është arritur në kohë shuarja e tyre, pa lejuar që të përshkallëzohen më tej. Shërbimi zjarfikës ka hasur vështirësi në përballimin e situatave të ndryshme për shkak të terrenit të thyer malor. Sipas Vladimir Despollarit, shefi sektorit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, rasti më i fundit është shënuar para disa ditësh në zonën e Mësiçkës së Vjetër, në një pyll me shkure dhe barishte, dhe me marrjen e njoftimit nga një banor, është ndërhyrë duke bërë izolimin dhe më pas shuarjen e plotë të tij, duke ndaluar djegjen e pyllit me pisha pranë dhe një stall bagëtish. Gjatë periudhës verës kemi patur shumë probleme si nga temperatura të larta. Dhe jemi munduar që me një organizim dhe përpikmëri të përballojmë me sukses. Kemi patur shumë raste zjarri, si për shembull në Shelegur, kemi patur në Mbreshta në afër zonës mbrojtur, si dhe kemi patur dhe në për kulota, në për parcela të korra, në për vareza, në cilë ka qenë shumë të rrezikshme për ne dhe ne i kemi marrë masat me njerë. Në ndiquajtur gradisht, ka patur shumë një sipërfaqe rreth 15 hektar, në cilë shkure, fera, mare, e tjera. Me gjitha te, me organizimin e zjarfikseve, forcave emergjense, forcave të bashkis, si dhe azëmët, jemi munduar që ti izolojmë në kohë rekord. Janë 4 mjetje zjarfikësesh në dispozicion me të cila ndërhyet në 7 njësi administrative, duke qënë se kjo bashki ka dhe një fond pyor me si përfaqe të madhe dhe ku reziku i zjarit është i pranishëm. Dhe kemi 4 mjetë, po jo të ka, si kapacitet uj, përshemë kemi rëtën që është shumë e vjetë, reviteve 6 jetë, e kemi gjendje pune, por vetëm në teren fusor. Dërsa kemi 4-3 të tjera, në cilë një është autoficinë dhe 2 janë zjarfikëset me gërgjusi dhe i veku. Janë një gjendje të mirë, po prapë është teknologji e vjetër. Është e 72-shit, e 91-shit, 94-s. Plus që kemi dhe mungesa në pajisje. Me gjitha te, besoj që do na nga në qeveris, do marrë masa nga në bashkis për të furnizuar edhe kompletuar. Stacioni i zjarfikses në bashkinë e Kolonjës është i kompletuar me 14 punonjës që ofrojnë shërbim 24 orë për çdo rast emergjent që paraqitet.